Atëherë sa po dola nga takimi me Presidentin e Republikës, ku shkëmbyen pikpamjet dhe argumentet tona mbi zhvillimin e zgjedhjeve të ardhshme të Shqipërisë, zgjedhje që duhet garantojnë standardet, zgjedhje që duhet bëhen të lira dhe të ndershme. Nga ana e Partisë Republikane i ofrova Presidentit Republikës propozimin e partisë e cila kërkon që të dekretohet si datë zgjedhjesh në Shqipëri data 18 prill si data më afërt për zgjedhjet në Shqipëri, duke vlerësuar këtu mungesën e gjatë të legitimitetit të Parlamentit Shqiptar dhe tërë institucionet që burojnë, për cilat opinioni tashmë është i ndërgjeshëm dhe kërkon me këmbgulje që duhet të sillet ndryshimi politik Shqipëri që do të mund garantonte zhvillimin normal të Shqipërisë. Përpos kësaj, presidentit i shprehun vlerësimet dhe bindjen tonë që reforma zgjedhore e cili u bazua mbi deklaratën, mbi marrëveshjen e 5 qeshorit e hartuar dhe nga ndërkombëtarët për të adresuar çdo çështje të reformës zgjedhore do ta sillte kodin zgjedhor në standarde. Unë besoj që kjo arriti qëllimin dhe ne kemi bindjen e plotë që me një reformë të tillë që u realizu në bazë të marrëveshjes të 5 qeshorit do të mund të garantohen në mënyrë të plotë zgjedhje lira dhe të ndeshme. Nga ana tjetër, neve e siguruam Presidentin e Republikës që do të jemi pjesëmarrës në çdo tryezë tjetër politike, e cila do të adresoj në aspektin teknik vetëm përshtatjen e kodit zgjedhor me ndryshimet kushtetuese. Theksoj faktin e ndryshimet kushtetuese të cilët sollën vetëm një të re. Listat zgjedhore tashmë do të jenë të hapura dhe sigurisht adresimi teknik mbi këtë çështje do të ishte adresimi mbi fletat e votimit dhe mënyrën se si do të votoshin qytetarët shqiptar. Çdo përpjekje tjetër që do të mund të fuste një agent tjetër për diskutim dhe vendimarje në Parlamentin Shqiptar apo në çdo institucion tjetër, së pari unë do të thoje do të kërkonte dakordësinë politike për sërinë në bazë të skemës të këshillit politik, funksionimit të këshillit politik. Dhe së dyti, unë do të thoje kjo do të ishte një përpjekje mjaft e rrezikshme që në radhë parë do të rrezikonte pjesëmarrjen e kontributeve tona në një proces të tillë për ta çuar reformën deri në fund dhe në bindjen tonë një përpjekje e tillë e iniciuar vetëm nga interesa të vogla, interesa thjesht partijake dhe që do të prishte rregullat e lojës në Shqipëri, do të rrezikonte edhe vetë fatin e zgjedhjeve të ardhshme në Shqipëri. Faleminderit.